Jo, përshëndetje tonë, unë e me cimirë sërët në qanin të me dhe sot dëna me bo desktop, me setup, me pa, që shë kom dresh, që e kini pa dja video, nuk më kalon, nuk e kom lon me hijat me cimë tjetër, po unë e kom dash me bo video, edhe që përbojmë që tash, shpejt e shpejt pohim që tonë, që tonë është pisia, këto në s'ka ku gjohiq, edhe nuk kom dreqim shumë randa, që pohim me njerë, nuk është dreqimi i mirë, që këgëm desktopin të më tash, vistam shëri që dherë. Po para se mi që sajna një ka një këshu me po që kena, do të mu këthy tjetër onë qëtu, i shala shijet. Edhe me po qëtu, është të fokusojmë qëta shtu. E kem tripodin, e kom matë fotografin në Godfather në bas, edhe blue green screenin që e për të Andrej, që s'jem të e përdojrë mo, njerë për njerë, po ma vonë do të bojmë këshu si kur një regal qështu që ti i qesim krejt sanët mranda që i kena pajisit që i kom shumë në përfioka edhe tash po këthejmë qëtu që kjo është desktopi ju e dini paka shumë që akom une pi pajisive po që është tash qëtu qështu kom regullu edhe tash që pat ka rikën të eme të famshme në ato të plastikës që nuk e ndrojme kur gjohi që që këtu e këmë lënë mikrofonin, pianisin prej fillimit qëtu e këmë lënë mikrofonin mikrofonin duhet të fokusohet qështu që e këmë shumë letë dhe shumë ma praktike këmë qëtu se atje këmë pas mi disë sobes kër e këthej shau, duf shau, me shkura e thëmrat këtu së këmë nevoj, këtu veç e këthej qështu që edhe që e kështu dhe i të dera 32 inç monitori po mendoj plazma është, edhe non-match këj tjetëri, që kena qëtu tjetër dy gjestikat PlayStation-it, PlayStation 4 është njonin tjetër në kena rast në fjok, GTA-ja, CD-ja, në digjuset ato të fashmet, Elgaton, edhe, e se fokusojmë këto, adapterin e Xbox-it, këto, me lonë kamerën të aurinës e në gjironën e njëra edhe këtë e kemë këtë brusht që fshi plunin mundonat gjithë dit sa ma shumë edhe ma shumë po pi plunit kur me ik njeri gjistikat i kena 3 Xboxit adapteri shkrepza në avyna erë në digjuset në bushja e bateris aparatit edhe po shkojmë këtu këtu e kom këtë teglen i kom marë diku prej 27-eve kom të pare qëtu syzat, tripodin edhe këtu për pluhun shumë kom pun me pluhun qëtu e kena bajsin e aparat këta nëse qes telefonin në jarë shumë praktik me lun edhe e sho vetën edhe qëtu e kom një kamerë kur bëj live stream ka një herë edhe tash po ullë unë e qëtu të desktopi edhe peqes kamerën që tu në tripod edhe po foli pak me uve edhe t'ju kalzaj dhe diqka. Që, desktopi jam, që tu pak po ushton, nështë të duhet mja marrë ato t'gumes mja qit që tona në përzitna për mësmuni ushtima shumë edhe që tu qëtë tashën bas komenajt me ndreq video t'u li fare. E tashë që akon vrejt se 8% prej uve, du me thonë prej uve numrit që jenit madhë shtu 8% për juve për ju pëlqen hajgaret edhe qështu që une e kom qeli edhe një channel gaming nëse do një me këqyra aty ku me bo shumë live stream edhe normal, goti qdo dit kena me qit video GTA ndryshme po e kom një problem me zo GTA diqka kur për gjiroj vetën edhe lojen po më dalashitet zoni qdo program, qdo editor nuk di pse zdija së që e ka gjithë po ku mu mundu me ndrejqet o me regullu qështu njerë për njerë i kjene veç kështu pa facecam kjena me bo live stream channelin e kini në description mos haroni me shku me bo sub më ndimoni shumë ish channeli Hamzës tash është jemi ja ku njës me bo video nesër ku me hi sot u hi veç një video GTA 5 bas që e qyri qëtë video shkoni qëtu description hini aty një channel e këmë shti një video GTA 5 e këmë marrë një kjerë e këna bo në i gjiro në për qytet edhe une
në gjemë kësë të vi, po më vynë që tash mendimi ju i, se une po mendoj me ndryshu këtë channel gjemë kësë të vi me bo krejt komedi që shto një ka 5 minuta dhe 10 minuta fore, ku me pasturi farë fore, ku më thonë edhe jeni befasu, që tash më fillim është kjo, para më ndoni ma vonë, kur kam me arë videot ma të reja, mu më duft që to me qitë ndryqimin pak, se në basë e kom dritarën, këtu s'kom pas dritë, e kom atë dritën që e kom pas në bitë televizore, kom marë, e kom qitë qitu green screen edhe qitë atë përmbi e vira me gosht, dhe sa me mu pa të folë, të në dikur e ndreqim a mirë ose blenë në i neon e qesim përmbi. Ju mundeni me ndimu me komente nese ju pëlqenë videot komedi, na munde mi po qëtu edhe qëtë channel e thiri Meci. E këtë channelin tjetër që e kom description, ja jetë me anë në Gamecast TV edhe gjysën e videove priqë ti channelit e qesim atje qështu qenë qëtë channel Gamecast TV, kanë me arë shumë komedia, ka kimu kno që t'u këqyrë, mos t'harojmë me thonë që edhe një herë sërë duhet me bohu në video, duhet me thonë falënderit që na e në arë qëtu bashkë me juve pri fillimi deri qëtu, ju kësha lutë me bohu shërë edhe po më vynë me ndimi juj që me bohu, une e kom që t'me jetë ashtë nëse jeni pajtimit me mu qitë një hashtag edhe veç shkueni t'pajtimit jena, du me thonë hashtag pajtimi tjena që une qëtë channel mu thirë Meci e kjoj tjetëri për fundi që e kuaj një tash oslop mu thirë Gamecast TV ku të na me po gaming e aty kena me po komedia me gjithë qef kom të një far ideja për komedia kini me po edhe vetë kini mu bëvasu kom ju pëlqyj shumë po më vynë edhe njere support për juve shkoni qëtë channel bëma një sub edhe na munde me vazhdu me video sot dini të e po qëtu qëtë video desktopin desktop setup e ma vonë kanë me hi mos t'i përmend, disë një qenera kena përmend po kanë me hi si një farloj filmave t'interesante, shkurta që kanë me u pëlqy kur kime pa video, kime thirë shokin telefon, kime thonë na e pave sa video në interesante ka bu Mec ju e dini se qëto video, që si farloj video si dje që e kumbo dy veta ashtu pëtën marin shumë kohë kush s'din po nuk merë shumë kohë sa është komplikume me po se duash dyjare me nxiru njëti në vend kamera duhet me konë, dyjare duash me nxiru njëre aji personi me flok që jem konë tëna kamerën asë mos me prejkë tëna mundru teshat dhe me dojnë nga njërin tjetër që keshë si kur Meci, si kur që tashë që shem edhe tëna në edhik duash me përshtatë edhe zonat edhe bëllë me kohë kush zdim duhet non stop me pas një pajisin në gjepë për me të nxiru zonin edhe kur nxiron, kur fol me ato edhe tëna i andin zonin këtu në gjepë qa ka fol e e dhe e këthen përgjigjen edhe tëna e kin editor ma let me përshtat zonin edhe këtë shkon jaretëson punën në vetit 90% po kur s'din i merë kohë gjys dite ose i dit po mos folim tash pa atona na kur kena me bo që si farloj videove si që shtash komedia nuk për fillim du mundu me bo 5-7 javë atje ku më konë gjithë dit në oslot ose ta channelin që e kena 3 gjithë dit kena me qitë video këtu nëse qesë me komedi duhet gjithë dytën dit se qka hekim na me bo një video për shambull komedi sa s'kena kanë mu prej se kanë me kesh njerëzit kena me kesh të i nxiru edhe mu ishim bashk me juve më shku ma nëjtë ju e dini se prej fillimit unë e kom pas onë të një që mi suba edhe që ato du të realizojnë pa marë parasysh për një vjetë 2, 3, a 4 na dona me shku dheri një që mi suba du me pa qatë numër një që mi subscriber se thjeshtë mi u kauzush, mi u tregu shumë punë kom investu edhe shumë mundim në qëtë channel po ja ka vlejt gjithë sekundë edhe ju mos haroni me më përkro edhe njere se në qëtë channel që e kom description këqyren edhe njere gëtoan edhe qëtë channel kena me shku me bo gaming gjithë dit live stream dëna me bo live stream edhe qëtu Gamecast TV nese lujmë par loje lujmë natën edhe që ajo video automatikisht si të bohet video ku mu do mladu edhe ku mu qit në atë channel tjetër po pa live stream së kom ju lunë fajmë derit edhe njerë e që po më përkroni fajmë derit edhe njerë që e në ardhe i qëtu jeni matë mlaj smuj pa juve besomni edhe ju e një mësu me mu
Шијем видео наш ме не сар, кјурим ме бо не видео, супер, чет чанел, ле, јен имат мајт, шијем.